jo, nuk kemi arritur një marrëveshje, kemi pasur një bisedë paraprake konstruktive për të kuptuar se nëse ka hapësirë që të ndërtojmë një urë bashkëpunimi, edhe pse ne jemi shumë të vetëdijshëm se ky është një rast specifik, pasi bëhet fjalë për një parti të pozicionuar qartazi, jo vetëm në spektrin e djathtë, por edhe në një pozicion opozitar, sigurisht që është një pozicion opozitar i moderuar dhe madje unë besoj që normaliteti i këtij vendi do të ishte që takime dhe komunikime etike në rrafshin e shqetësimeve të përbashkëta të bëheshin edhe mes partive të mëdha. Sidoqoftë, ne besojmë se ka hapësirë, pasi këtu bëhet fjalë për zgjedhje vendore dhe eksperiencat e vendeve të tjera flasin qartë që edhe mes partish që janë në pozicione të kundërta me njëra tjetrën në rrafshin kombëtar, ka bashkëpunime në nivelin vendor në funksion të problematikave specifike që ka qeverisja vendore. Primare demokratike ju përgjigj ftesës së zotit Rama për të bërë negociata në funksion të zgjedhjes pushtetit vendor. Duhet ta them pas një lloj hezitimi që Frymëre Demokratike është një parti e qendrës djathtë, që do të thotë që në politikën shqiptare mbetet në këtë spektër e vendosur mbi bazën e parimeve shumë të qarta që kanë bëjnë me funksionimin e shtetit, të institucioneve dhe probleme madhore që ka vendi. Dhe sigurisht kemi pasur një pozicionim shumë objektiv. Gjërat që janë realizuar mirë nga qeveria ne i kemi përshëndetur, dhe gjërat që s'ka shkuar mirë i kemi kritikuar. Ne jemi një pozicion modern në politikë. Jemi për komunikim dhe natyrisht që në funksion të zgjedhjeve pushtetit vendor, që janë zgjedhje administrative, nuk ka pse të mos krijohen premisa për koalicione më të gjëra, që janë koalicione qytetare në funksion qytetarëve.